Radio Kontakti për të 7-in vit radhazi ka organizuar rubrikën Kuici i ditës me testimin e njohurive mbi Islamin në emisionin më i bukur i muaj transmetuar çdo ditë të Ramazanit. Në këtë rubrik morën pjesë qindra dëgjues përmes mesazheve dhe telefonatave. Këtë vit pati pjesëmarrje të gjerë të dëgjuesve edhe nga Kosova, si dhe nga shqiptarët e Maqedonisë dhe të Malit të Zi. Mes një gare të edhshme ndërmjet dëgjuesve, u shpallon 30 fituesit kryesor, të cilët u shpërblyen me dhuratat të shumta që gëzuan shpirtrat e tyre. Edhe këtë vit, vendi i parë u shpërblye me udhëtimin për në haxh. Udhëtimin e jetës për vitin 2018 e fitoi 40 vjeçarja nga Dibra, Dëshira Ahmati, e cila banon në kryeqytet prej shumë vitesh. Ajo është nën e tre fëmijëve dhe fillesa e besimit në Islam, i ka pasur në vitin 2005, pikërisht duke dëgjuar radion që sot i bëri surprizën më të bukur. Pika ime parë ka qenë Radio Kontakti, kam qenë mërë një punë në atë kohë dhe kisha një telefon me kufje dhe dëgjoja, ka qenë e premtja mesnesh, ka qenë Afrodita, pasaj Fatmira, ka qenë edhe teologu Altin Torba, i mban të ato ligjratat të vete dhe më nuk në kopësha. Edhe pëse i kam lodhë me pritje të shpeshta, që u boja he pas e me zi pritje, dhe më ishte gëzimi im ditë e prende. Edhe shu kam fillu fillesat e para, pas e nga një kvic që u boja të fitova një kurs për arabisht, më thanë për qa gjurë do arabisht është, ku kam e mirë se një fjallë shpërblet me dhjetë kirë. Pra, ju më përpara nuk është se kishe qkuar në gjami, ose kishe jetuar një libër fetar, pra ka qenë radio piknisja e parë. Radio ka qenë piknisja ime, edhe kam thonë pëse mos filloj të ledze kuroni në Shqipë në atë kohë, të është jelë hamdhe lamë është në mësë arabishtë. Nga një hurit që përfitonte nga emisioni në emision për mes Radio Kontaktit, por edhe në përmjet ledzimeve individuale, Dëshira u bë praktikante e regull të besimit islam. Qenë në Ramazan e vitit 2013, me fillimin e leximit Koranit, kur është një ajeti 208 i surës El Bekare, është edhe ajeti tjetër për mbulesën, po ishte fillimi Ramazanit dhe o besimtar pranoj jenë islamin me gjitha regullat. Edhe në saher vetësimi, thëja nuk jenë regullë, se nuk e ke mbulesën. Nuk ka pas knajcimat madhe, pas namazit vendosje shamist, ku e pasoj dhe haqji për si vjetin shala. Pasi ka marrë pjesë për 7 vjet rresht në konkursin e përvitshëm të Radio Kontaktit, këtë herë ka mundur të triumfoj mes qindra dëgjuesve, fal njohurive të saj mbi Islamin. Ashtu si çdo besimtar, ajo e ka ndërruar kryerjen e ritualit të haxhit. Ta them me fjalë nuk mundem ta përshkruaj, vetëm ato që e kanë përjetuar këtë e dinë, domethënë që më shpër nuk ka gëzim më të madh. Sepse pas gjithë shtyllave me që dhe kjo është një obligim fetar, nuk ka zdi ta përshkruaj. Zoti ju shpërblet për gjithë shka dhe falendur e Zotin rrë pa. E kishe pritur? E kishe pritur që mund të fitoje? Nuk e prita, si vjetë vetëm, thash hajtë po e provoj një herë, do të vazhdoj, të provoj, ku i djetë Zotin ma ka përrisë, në qëse e kam rrisë, do shkojsë, po se patha, edhe kjo ka qenë ideja. Me lot në sy, Dëshira, me zi po e pritë për periudhën e haxhit, por ndjehet edhe e tensionuar. Ta shikam atë stresin tjetër, dhe më Zotin ju ma ndryshoj qëtë dhe i gjëndje se duket si kur rritesh shkallë, nuk e di, kam pak atë stresin, nuk e di se di do më thënë ta shpikuj, Zotin ju ma pranë. Por që parë ti lutesh më shumë Zotit? Për çka do t'i lutesh, ku kam më mirë se që kështë në gjenet, udhëzimi familjes, i gjithë besimtarë, shumë lutje do më thënë. Dëshira falenderon të gjithata që ja mundësuan rrugëtimin deri në kurorëzimin me fitore.